Me shumëngjas edhe në zgjidhjet lokale të 14 majit, votimi elektronik do të realizohet vetëm në Vlorë, ndonse Komisioni Qendror i Zgjidhjeve kërkoi 37 milionë euro për të realizuar këtë proces në 6 bashkitë vendit për zgjidhjet e ardhshme. Deri tani qeveria nuk e ka alokuar këtë fond. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjidhjeve Ilirian Cilibashi deklaroi se nuk ka pasur shtys nga ana e partive politike për të zgjeruar votimin elektronik. Do donim të dinim nëse është i mundur financimi i zhvillimit të votimit elektronik në këto 6 bashki, maksimumi mesi muaj që vjen. Përndryshe, edhe nëse këto para do t'jenë të mundura, procesi i realizimit, të çfarë ngelet nuk është e mjaftueshme. Së fundi nuk është se kam konstatuar një shtys nga ana e partive politike. Por a pritën ndryshimet të minutës së fundit në kodin zgjedhor që mund të ndikojnë në procesin elektoral të 14 majit? Duket që nuk do të ketë ndryshime të kodit zgjedhor, jo nga ato të cilat lidhen me zhvillimin e zgjedhjeve të ardhshme vendore. Deklarata Cilibashi bëri në përfundim të tryezës së konsultimit me Institutin Amerikan të Demokracisë, me në fokus financimin e partive politike. Gjatë diskutimeve, Cilibashi deklaroi se ka pasur një ndërgjegjësim të aktorëve politik sa i takon pasqyrimit të financave. Dhe ndoshta edhe frikën për të mos u sankcionuar në rast të shkeljes këtyre dispozitave. I pyetur për akuzat lidhur me financimet ruse të partive politike, Cilibashi deklaroi se çështja po adresohet nga prokuroria dhe përbën shkelje të rënd ligjore. Sa ka është një nga çështjet që u ngrit si shqetësim në tryezë nga drejtuesja e sektorit financiar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valbona Ballxhini, ishte fakti se nga 131 parti politike, 50% prej tyre nuk kanë adresa të sakta dhe nuk dorëzojnë pasqyrën financiare.